Ky është një qershori më i pazakontë për fëmijët. U rikthye në kopshte, por me rregulla të reja, pa përqafime, larg njëri tjetrit dhe pa festime për ditën e tyre. Rihapja institucioneve parashkollore nisi sipas protokolleve të përcaktuara. Para hyrjes së fëmijëve, prindrit firmosin për pranimin e kushteve të reja në kopshte dhe çerdhe, dhe nëse kanë patur historik me COVID-19 gjatë periudhës së izolimit. Më pas fëmijët hyjnë në grupe, duke u nënshtruar rregullave të reja. Fëmia është i shoqëruar me njërin nga prindrit, i matë temperatura, dizivektohet, pra higjiena me dizivektantët, gjithashtu prindi plotëson një deklarat, në qoftë se fëmia ka qenë i infektuar ose një pjesëtar i familjes, dhe pastaj kalojnë procedurat dhe fëmia kalon në grup i shoqëruar. Por as termometri dhe as edukatorët me maska nuk i trëmpin më fëmijët, tashmë duken të mësuar me normalitetin e ri. Për këtë ka marrë malli më shumë? Më ka marrë për të gjithë. Po diti pse po mbajnë maska njerëzit? E është korona virusi. Qërë të ka thënë mami ty për të? Njerëzit nuk duhet të asohen. Po të këtë korona virusi ato së muren. Po ti duhet të bësh kujdes, qërë të thotë mami? Duhet të bësh kujdes më sotë. Rikthimi në kopshte në këtë kohë pandemie nuk ka qenë një vendim i lehtë për prindrit, ndërsa gjyshrit të gatshëm në çdo kohë, kësaj here kanë shkelur rekomandimet. Po, shumë e drejt për të re, po unë nuk kam njeri. E naj dhe jam vetë ki, do vetëm me gjyshin. Kishe një lloj hezitimi për ta sjellë sot? Kisha me thënë drejtën, por jam dhe vetë në punë, edhe nuk mundem që ta mbaj dhe vetë gjatë në shtëpi. Por pjesëmarrja e fëmijëve ka qenë ulët, gati sa gjysma e numrit në një ditë të zakonshme. Kjo ka ndihmuar edukatorët për ruajtjen e distancës, edhe pse duket e vështirë për t'u respektuar nga fëmijët e këtyre grupmoshave. Ky kopësh e ka kapacitetin e frekuentimit 130 deri në 150. Gjatë periudhës së verës përgjysmohet, por edhe pas kësaj situate pandemie dhe COVID-19, shumë prindër na kanë ndihmuar, na kanë thënë që ne do t'i mbajmë, që t'i japim mundësi prindërve që janë në punë që s'kan ku t'i lënë. A është e vështirë për të ruajtur distanca veçanërisht nga fëmijët? E vështirë është dhe kjo është një sfidë për ne. Kopshtet do të jenë të hapura gjatë gjithë verës, ndërsa rregullat e reja do të jenë pjesë të përditshme së fëmijëve, përsa koronavirusi të jetë në qarkullim.